Shifrat ekonomike janë dramatike për Shqipërinë. Këtë vit, Shqipëria ka rritjen ekonomike më të ulët që prej vitit 1997. Kjo është deklarata që ka bërë Dušan Rejlić, kreu i Institutit Gjerman për Sigurinë dhe Marrëdhëniet Ndërkombëtare, i ftuar në panelin e organizuar nga Qendra e Politikave Europiane për rrugën e integrimit të Shqipërisë me prezencën e ministrave shqiptar, Nasip Naço, Klajda Gjosha dhe Sajmir Tahiri në Bruxelles. Sipas Dušan Rejlić, kjo situatë ekonomike në Shqipëri dhe më gjerë në rajon kërkon që Bashkimi Evropian të mbështesë shpejt integrimin e Ballkanit dhe në rastin e Shqipërisë të akordojë statusin e kandidatit. Shifrat për këtë vit për Shqipërinë janë dramatike. Prodhimi kombëtar bruto në Shqipëri do të rritet të vit me 1.2%. Ky është prodhimi kombëtar bruto më i ulët nga vitet e mëparshme, më keq se ai niveli të vitit 97 kur ndodhën firmat piramidale. Gjithë rajoni është prekur nga situata e vështirë ekonomike, me që nuk ofrohet dot plan Marshall për Ballkanin, atëherë mund të bëhet një marrëveshje speciale midis institucioneve europiane dhe financiare, përfshirë këtu autoritetet bankare në mënyrë që bankat perëndimore të mos ikin nga Ballkani. Edhe vetë drejtori i përgjithshëm për zgjerimin, Jean-Éric Paquet, ka deklaruar se statusi i kandidatit do të ndihmonte vendin që të merrte jo vetëm mbështetjen financiare të duhur për reformat, por gjithashtu të siguronte procesin e gjithëpërfshirjes në reforma kyçe për hapjen e negociatave të antarësimit. Ka dy arsye përse ne mbështesim statusin e vendit kandidat. Së pari sepse janë plotësuar kushtet dhe së dyti statusi i kandidatit ndihmon vendin për të ecur përpara me reforma të rëndësishme për integrimin e vendit. Shqipëria duhet të sigurojë marrjen e statusit të kandidatit për të mundësuar më tej hapjen e negociatave për antarësim.